Kur pritet vetëm një firmë nga presidenti i Republikës për të hyrë në fuqi ose jo ligji i dhomave të tregtisë, kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Jaka ka zgjedhur që të sqaroj të gjithë ata skeptik apo edhe akuzues për ligjin e krijimit të dhomave të tregtisë. Sipas Jakës, ligji nuk cënon lirinë e sipërmarrjes. Sipërmarrjet familjare do jetë vetëm 100 lekë, antarësi vjetore. Personat fizik, jo më shumë se 1000 lekë, pra fillon nga 100 lekë deri në 1000 lekë. Kjo është antarësia vjetore. Dhe ky është një target group që kap deri në 90.000 sipërmarrje që sot ushtrojnë aktivitetin në Republikën e Shqipërisë. Personat juridik do trajtohen sipas xhiros, e cila fillon nga 3000 lekë, pra 22 euro, deri në 100.000 lekë. Disa ditë më parë, në një prononcim për këtë ligj, kreu i dhomës amerikane të tregtisë deklaroi me shqetësim se detyrimi për të regjistruar në këto dhoma është sunimi lirisë. 18 shoqata të biznesit të huaj dhe vendas i dërguan kreu të shtetit një kërkesë për të mos e dekretuar këtë ligj, por kreu i dhomës së tregtisë Nikolin Jaka thotë se kostoja e regjistrimit është minimale në krahasim me shërbimet që biznesi do të marrë. E orienton të sigurmarrës se si duhet të respektojë normat e konkurrencës dhe të partneritetit në bërjen biznes, dhe njëkohësisht e orienton të sigurmarrën në mënyrë falas, duke dhënë shërbime falas, se si duhet të mbrohet nga padrejtësitë që i bën nga administrata publike. Zbatimi i ligjit sipas Jakës do të fokusohet te ristrukturimi i degëve të dhomës në të gjitha qarqet, hapjen e zyrave One Stop Shop si dhe krijimin e sportelit të eksporteve.